Një zjarri për masave të mëdha ka përfshirë malin e Dukatit në Vlorë. Flakët kanë nisur që në orën 4:30 të mëngjesit të së premtes, ndërsa ndërhyrja nga zjarri fiksit ishte e vështirë për shkak të terrenit të thyer malor. Krahas kësaj, era e fortë ka favorizuar përhapjen e shpejtë të zjarrit, duke bërë që puna për shuarjen e tij të mos jetë lehtë. Dyshohet se zjarri është vendosur nga vetë barinjtë e zonës, të cilët janë kthyer në problem për zjarr fiksit në çdo sezon veror. Ata duan të krijojnë kullota të reja, por në të gjitha rastet, zjarret u kanë dalë nga kontrolli duke shkaktuar dëme shumë të mëdha.